Kalaja Rozafës në Shkodër edhe gjatë 3 mujorit partë këti viti ka shënuar një numër të lartë vizitorësh. Drejtoria Rajonale Trashëgimisë Kulturore Shkodër bënditur se mbi 15.000 turistë e kanë vizituar gjatë 3 muajve të partë vitit 2024. Investimit e kyra në Kalaja kanë këthyra të në një atrakcion turistik të vizituashëm për turistet vendas dhe të huaj. Ne vim nga Fieri, është të repar që vim të në. Po ambient i shumë i mirë, gjera interesant është. Historia shumë vjeçare, shumë e mirë. From Germany. It's a big castle up on the hill. Unë vim nga Gjermania, është hera parë në Shqipëri. Dje kam ardhur në Shkodër. Kalaja qenë ka shumë e bukur. Nuk kam parë asnjëherë kështjellë kaq të madhe. Edhe pamja që të ofrohet është fantastike. We make around tour. Unë vim nga Austria. Kemi bërë një tur në qytetet e Shqipërisë. Tani erdhëm për të vizituar Kalanë Rozafa, shumë e bukur. Faktikisht në dje kemi marrë, do të thënë të grupi janë 45 veta, vin nga Austria. Janë të gjithë mbi 70, biletë 80 vjeçare ngjiten deri në Kalanë Shkodrës se kanë interes. Faktikisht kjo është në program, paraqitet në program, por ta janë shumë të interesuar për Shqipërinë, për kulturën, duan me ditë kush kanë qenë lirët, pse jemi ne pasardhësit edhe duan informacione pafund. Krahasuar me të njëjtën periudhë të një viti më parë, Kalaja Rozafës u vizitua nga 5000 persona më shumë, ndërkohë që vetëm në muajin mars të këtij viti, kjo kala u vizitua nga 7025 vizitorë.